Gara për klikime po dikton gjithnjë më shumë agjendën e mediave online në Shqipëri, shpesh duke dëmtuar cilësinë dhe verifikimin e lajmit. Kjo temë ishte në qendër të diskutimit në takimin e zhvilluar në Shkodër, ku u prezantua raporti i fundit me titull "Përtej klikimeve, gazetaria online mes performancës dhe cilësisë". Metrikat online kemi konstatuar që ndikojnë në mënyrë të drejtpërdrejtë në mënyrën se si redaksitë i qasen lajmit. Redaksitë të cilat të ardhurat i gjenerojnë kryesisht nga trafiku që kanë online, janë më të prirura që të bëjnë tituj më të fortë, që i flasin emocionit, që krijojnë një lloj polarizimi të shoqërisë dhe nëpërmjet kësaj gjenerojnë ndërveprim në rrjetet sociale. Ndërkohë, kemi konstatuar, për shembull, edhe raste pozitive ku janë kryesisht mediat e NGO-ve, të cilat kanë tituj më neutral, janë të fokusuar më shumë tek përmbajtja cilësore dhe nuk i flasin emocionit ose nuk ngjallin një lloj polarizimi në përmbajtje. Sipas raportit, redaksitë online po funksionojnë gjithnjë më shumë në logjikën e performancës digjitale. Presioni i algoritmeve dhe rrjeteve sociale ka bërë që mediat e orientuara drejt trafikut përdorin kryesisht tituj emocional dhe një ritëm të lartë publikimi, duke sakrifikuar kështu kontekstin dhe saktësinë e informacionit. Nga ajo që ne kemi konstatuar është që besimi i audiencës nuk lidhet më shumë me brandin e portalit, sepse një pjesë e mirë e audiencës nuk shikon fare se ku po lexon, por lidhet më shumë me përmbajtjen që ka lajmi. Pra, nëse ka kontekst të mirë, nëse ka titull që është neutral, nëse përmbajtja i referohet dikujt apo jo, pra nuk ka ose titulli përshtatet, pasqyron atë që e ka në tekst apo jo. Takimi shërbeu edhe si një platformë diskutimi e hapur mes gazetarëve dhe redaksive, posaçërisht atyre lokale.